Përshëndetje nxënës të dashur, mirë se po takohemi në lëndën e teknologjisë me mua arsimtarin Islam Sejdiu. Sot bashkë do të mësojmë njësinë mësimore e cila mban titullin Vizatimi i objekteve gjeometrike në AutoCAD. Rezultatet e të nxënës të njësisë mësimore janë: nxënësi në fund të orës mësimore duhet të njohin veglat e shëritit për vizatim në AutoCAD, analizojnë vizatimin e objekteve gjeometrike me përmasat të ndryshme në AutoCAD, si dhe paraqesin disa objekte gjeometrike në programin AutoCAD. Vizatimi i objekteve gjeometrike në AutoCAD. Ekzistojnë disa mënyrat për aktivizimin e komandave për vizatim nëse kemi përzgjedhur hapsirën punuese në AutoCAD. Për të filluar punën me ndonjë komand, duhet të përzgjedhet vegla në shiret. Komanda përmes menys, si dhe nëse kemi njohuri se si shkruhet komanda, atëherat mund të shkruhem në dritaren e komandës, si dhe të shtypin tastin Enter në tastier. Shiriti i vegla për vizatim, draw, të gjitha veglat në të cilat gjende në shiritin draw shërbejnë për vizatim. Kjo vegl shërbën për vizatimin e vijës, kjo këto për vizatimin e vijës ose drejtzës, për vizatimin e drejtkënshit, kubit dhe kuboidit, për vizatimin e harkut, vegla për vizatimin e lakoreve, vegla për krijimin e tabelave, vegla për shkrimin të tekstit e tjera. Këtu pra e gjem të gjitha veglat cilat na nevojitën neve për vizatim. Kur startohet programi AutoCAD, fillimisht startohet me hapësirën punuese Workspace sipas modelit 3D. Në këtë hapësirë punuese dritari AutoCAD-it duket si më poshtë. Këtu pra gjendet shiriti i veglave draw. Nëse klikojmë këtu, do kemi pamjen e më poshtme. Pra nëse klikojmë të shigjeta këtu për të parë se cilat vegla i kemi, pamjen do të duket si kështu. Nëse dëshirojmë që kjo dritare të na rritë gjithmonë e hapur, klikojmë të kjo butoni këtu, dhe do i kemi të gjitha veglat para vetës, kur duam të punojmë me to. Për ndryshe, posa të largojmë kursorin prej atë, do të na fshihen prap veglat. Shiriti i veglave për modifikim ose ndryshim, modify. Të gjitha veglat të cilat gjenden e shiritin modify, shërbejnë për modifikim apo ndryshimin e objekteve të vizatuara. Kjo këto pra vegla për fshirë një objekteve ekzistuese, vegla për kopimin e objekteve, vegla për pasqyrim simetrik të objekteve, vegla për rrotullim 2D, vegla për zmadhem ose zvoglem, vegla për ndryshimin e objekteve, vegla për fshirjen e pjesës të ndryshme të objekteve, vegla për bashkimin e objekteve, vegla për zbërthimin ndarjen e objekteve. Pra këtu gjenden të gjitha veglat që ndanë nëvojitin për ndryshim të figurave të paraqitura në AutoCAD. Kër programi AutoCAD-it është me hapsirën punuese në 3D modeling, komandat apo veglat të cilat shërbejnë për modifikim ose ndryshim mund të aktivizohen si pas figurës e treguar më poshtë. Pra shiritin e veglave, nëse klikojmë këtu kemi pamjen e më poshtme, ku janë paraqitur veglat për ndryshim dhe për modifikim. Nëse dojmë të alojmë dritaren e hapur, klikojmë të butoni këtu, dhe doja dritarja me vegla e zmadhuar, për nëse nuk e klikojmë këtë buton, poso të largojmë mausin nga atë, dritarja do të mbyllet, do të kthehet në gjendje paraprake. Shiriti i veglave zëm, këtu kemi veglat të cilat në nevojitin nëse dojmë të arrisim komplet dritaren, nëse do shërbejnë për zmadhimin e pjesës të vizatimit, nëse do shërbejnë të rrisim vetëm objektin, varës e shka ne do shërbejnë të rrisim, këto i kemi pra të gjitha veglat në shëritin e veglave zëmë. Krijimi i shtresave të vizatimit ose layers. Krijimi i shtresave është nga më të domosdoshmet për arsye se një vizatim përmbohet nga shumë komponent, me anë të krijimit të shtresave
ne mund të grupojmë tipet të ndryshme të objekte. Për shembull, mund të vendosim pamjet e objektit, tekstit, për masat, emrat e bloqeve të në shtresat të ndryshme, vetë pamjet e detaleve apo prerjet, pamjet ndimse e tjerë. Në këtë fotografi janë paraqitur disa vizatime geometrike me anë të programit të AutoCAD-it. Këtu pra është paraqitur një katror, këtu është paraqitur një kuboed, tre këndshi, rreth me dimension më të vogël, rreth me diametër më të madh, arku, këtu është pra kursori ose mausi, se si shifet në dritarën punuese të AutoCAD-it, edhe këtu është sistemi koordinativ x, y ku janë të vendosur dhe ku mund të punojnë. Këto ishin disa detaje të vizatimit të objekteve geometrike në AutoCAD. Detyrë shtëpie, instaloni programin e AutoCAD-it dhe vizatoni disa figura geometrike. Për hulumtrime tuaja mund të bazoheni në udhëzuesin e mashtit në linkun e më poshtë. Mirupafshim nxënës të dashur në njësinë e radhës.